Jemi në fund, nuk kemi më të dhëna për të lexuar, por le të themi kemi bërë analizën për të gjitha të dhënat që le të themi sot barometri solli për herë të parë një radiografi reflektim në nivel të qytetarëve për si ka shkuar vendi në këto 34 vite ndryshime që ka pasur nga viti 90 e deri sot në disa drejtime. Për të parë dhe realisht besoj kemi parë shumë të qartë, ai ka përmbushur pritshmëritë që qytetarët kanë pasur për këto ndryshime apo jo. E tham pak përpara, profesor Selamiu. Më do me thënë si nga çfarë pam sot nuk është ajo çfarë ne shohim brenda pritshmërive që qytetarët kanë apo si e shohin ata realitetin e ndryshimet që ka pasur vendi në këto 34 vite. Ajo çfarë është më do me thënë se është si do jemi nesër. Ku e sheh më alarmante? Do me thënë ka këtu një përgjigje, një element që na tregon shumë qartë ku po shkojmë nesër? E para duhet të them që ato që ka ndodhur në këto 34 vite janë ndryshime thellësisht komplekse dhe është realisht e vështirë të japësh një gjykim shumë të saktë dhe preciz, por në përgjithësi nga ky pyetësor, ndjesia që personale që un marr është që në përgjithësi tranzicioni ekonomik ka punuar pozitivisht për një pjesë të madhe të shoqërisë, pra shoqëria duke që është e mirë vendosur në një shtrat, le të themi, reformash, të cilat në një të ardhme duhet që të garantojnë një prosperitet më të lartë për shoqërinë. Ajo që shikoj si rreziqe serioze janë jo vetëm thjesht perceptimet, por me një bazë të shëndetshme fakti që sistemi ekonomik dhe modeli ekonomik që kemi ndërtuar nuk është se po funksionon në mënyrë parciale dhe në mënyrë të barabartë për gjithë anëtarët e shoqërisë. Në fakt, modeli ekonomik që kemi po funksionon më shumë për një grup të saktuar shoqëror ose për më shumë për ata që janë me të ardhurat të larta dhe më pak për pjesën tjetër të shoqërisë. A mjaftojnë sa shohim dhe perceptimi dhe të dhënat? Jo, kjo nuk është vetëm thjesht perceptim. Kjo nuk është perceptim. Për ta mbyllur si fazë dhe për ndryshuar cilësisht. Ne duhet të ndryshojmë modelin, duhet ta rikalibrojmë modelin. Pra duhet që të modifikojmë thellësisht duke ndryshuar natyrën e ekonomisë politike të problemeve që kemi me ndarjen e të ardhurës kombëtare. Dhe këtu që nga çështjet e taksimit që i përmendi pak edhe më përpara zoti Shabani, por edhe çështjet e tjera të konkurrencës së tregut fjala vjen të krijimit të oportunitete për njerëzit, për mbështetjen më të mirë sistemi të arsimit, sepse nëse flasim për varfëri, fjala vjen, atëherë një nga burimet themelore të varfërisë është mungesa e edukimit, gjë e cila i privon njerëzit nga oportunitetet. Është mungesa aksesit në shëndet për të patur një individ që realisht nesër mund të jetë pjesë aktive e tregut punës. Pra, ne duhet të rrisim oportunitetet për ata më të pamundurit, në mënyrë që shoqëria e mobilitetit që duket që ka patur një premisë në tranzicion, të mos kapet nga grupet e interesit. Problemi i reformave është që gjithmonë, pasi bëhet një reformë, ka përfitues dhe humbësit. Përfituesit bëjnë gjithmonë një barrierë për të mos lejuar bërjen e reforma të tjera, sepse ata ndjen të cënuar, të rrezikuar. Duan të ruajnë status quo. Duan të ruajnë status quo. Dhe ky është ajo që ka ndodhur në ekonominë e Shqipërisë. Fakti që ne kemi deformime serioze të konkurrencës tregut, kjo sigurisht nuk kupton që ekonomia nuk funksionon për njerëzit. Do të thotë që ata njerëz që kanë kapur tregun mund të marrin përfitime të jashtëzakonshme dhe kjo vjen kuptohet në kurrizat atyre të qytetarëve që i punojnë me të ardhura fikse, me rrogë. Kështu që nga kjo pikpamje pra edhe një theksoj. Ju zvoglohen mundësit atyre, ju shtohen. Atyre ju zvoglohen dhe përqëndrohen gjithnjë më shumë në pakduar. Dhe ajo që duhet garantojmë pra është që të shlirojmë ekonominë nga këto rreziqe në mënyrë që të garantojmë pra që ekonomia të funksionojë për gjithë, që të kemi një rritje inkluzive, një rritje për cilës përfitojnë sa më shumë. Ky është kuptimi i ekonomisë. Qartë. Të prodhojmë më shumë duke ndarë më shumë. Jo të prodhojmë më shumë edhe të marrim më pak vetë, sepse cili do të ishte atëherë kuptimi i fjalës mirëqenia. Qartë. Balanca, ku po shkojmë në të ardhmen? Në fakt